Jemi rikthyer, momenti i ndeshjes së sotme, Shqipëria me Spanjën. Në studio kam një prej legjendave të futbollit shqiptar, Ledio Pano, i cili sapo ka mbritur. Pano, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë falenderoj shumë, shumë kënaqësi që gjete kohën për shkak të angazhimeve si e pret sot. Po të gjithë e presim, besoj me kënaqësi, është një ndeshje që ngel një histori. Pa diskutim që histori nuk e kemi të mirë me Spanjën, por që mendojmë që edhe kjo histori duhet... Kemi humbur një herë thellë, duket... Kemi humbur shumë herë, 8-9-0, 6-0, 5-0, por që besoj që ka ardhë koha që ta përmirësojmë edhe historinë, kështu që është një ndeshje shumë e vështirë për ekipin tonë, edhe pavarësisht se ne dëshira jonë është që t'japin maksimumin edhe të fitojmë për të vazhduar rrugën. Por që është një ndeshje shumë e vështirë, një Spanjë edhe pse me ndryshimet të shumëta me çfarë kemi lexuar dhe shohim, edhe nga trajneri i Spanjës tha që ata do të luajnë domethënë me stolin, por që prapë edhe lojtarët e stolit ata i kanë pothuajse si lojtarët e ekipit parë. Kështu që unë nuk besoj se ka shumë dalime ekipi parë apo dhe rezervat. Kështu që besoj që do të kemi shumë të vështirë sot. Pano, ju keni qënë pjesë e skuadrës tonë kombëtare. Për shumë, është një motiv sot që ndeshja sot me përballë Spanjës varet nga këmbët tona dhe nuk presim si del kundërshtari. Varet nga këmbët e Spanjës. Se këmbët tona ne i kemi, pa diskutim. Por se kemi mendjet e ndeshja e Kroacisë për shumë, me Italinë. Jo, çdo ndeshje ka specifikën e vetë. Çdo ekip ka specifikën e vetë. Spanja është Spanjë dhe e pam edhe me Italinë edhe me Kroacinë që është dominojë, dominojë ndeshjen, kështu që ne si ekipi vogël akoma duhet të marim përvojë nga ndeshjet e luajtura, nga këto europiane që marim pjesë. Sigurisht, këte e tutje do tjetë synimi jonë edhe botrori edhe europiani, për deri sa ne kemi shkuar dyherë në europian, por që edhe me lojtarët që kemi, janë lojtarë të ri, por që luajnë në për ekipe shumë mira, shumica luajnë në Serie A, kështu që besoj duhet a kenë përvojën për të vazhduar këtë ecuri pozitive që ka ekipi kombëtar. Ndryshe nga lecimi nga kombëtarët e tjera, të shumë viteve në parë, madje ju e dini mirë që ne kemi pasur kombëtare që me zi arrinim të kryonim 14 lojtarë. E ka Silvinho këtë lukë sot? Ka qenë vite dhe vështira. Sepse edhe Silvinho sot edhe në Stol ka një ekip të dytë. Pa diskutim, sigurisht që shqiptarët aji eksodi i madhë që ndodhin në 90-ën që ikën në për Itali, Greqi, Gjermani apo dhe në Amerikë, sigurisht kanë bërë jetën e tyre, kanë lindur fëmijë, ata fëmijë janë rritur, kështu që kanë kaluar vite, ata luajnë futboll, sigurisht që ka shumë shqiptarë dhe do ketë shumë shqiptarë, është e mira që rritën andej me një edukat tjetër, edukat sportive flasë, me edukat sportive tjetër, me një angazhim tjetër në stërvitje, me një disiplin tjetër, dhe kjo është një plus, por kryesorja është që duhet, ne duhet të rrisim fëmijët tanë këtu, me një edukat sportive të jashtëzakonshme, sepse kemi asnjë nga Shqipëria atje, nga kampionati shqiptar. Kjo është një minus. Është një minus për ekipet tona zinxhir, është një minus për ekipin, për kampionatin ton Superligës, por që duhet vënë pikë synimi për të rritur cilësin ton këtu, që të kemi edhe nga këtu të kemi lojtarë të ekipit kombëtar.